Tetova është bërë kryeqendër ku tash, kur kutitë e votimit janë mbyllur, po mbledhën të dy taboret shqiptare, nga koalicioni Vlen, po ashtu edhe nga Fronti Evropian që u thiqet nga BDI, janë pëthuaj se të grumbulluara në se cilën në selit të partis për të pritur nën ete rezultatet e zgjedhjeve, që për dalim nga herët e kalume, kësa here kishte më shumë qytetarë që jam synë kutive të votimit për të zgjedhur përbërin e parlamentit, po ashtu edhe qeverinë e ri, ndonë se jonë shqiptarët në Tetovë specifikisht nuk ishin shumë të interesuar për të zgjedhur njërin nga dy kandidatët që garuan për pozitën e presidentit të shtetit në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Pra nga rezultati që kemi marrur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve këtu në Tetovë dhe njësitë e tjera që i përfshin kjo komunë që është më e madhja e banuar me shqiptar këtu në Maqedoninë e Veriut, rezultatet janë 53% e qytetarëve kanë dalë për të votuar për parlamentin në zgjedhjet presidenciale, derisa vetëm 32% e tyre kanë shfrytzuar të drejtën për të vullosur edhe njërin nga emrat që mund të udhëheqë me shtetin si president. Nga këta qytetarë që përgjithsisht kanë dalë në votime sot, sipas komisionit nuk ka pasur asnjë problem që vlen të theksohet, pra që ka prishur procesin zgjedhor që në Tetovë dhe njësi që i përfshin kjo komunë ta prishin kështu themi procesin zgjedhor. Ajo që mund të themi tash është nuk dihet nëse gjendja do të jetë e qetë tash e tutje, pasi që siç kemi mësuar të dy taboret shqiptare që seliti kanë këtu në Tetovë, BDI apo ashtu edhe koalicioni i partive opozitare shqiptare kanë bërë plane që të festojnë në sheshin e Tetovës, derisa po i presin rezultatet për të vendosur se kush do ta zapoj themi kështu sheshin për të festuar. Nga BDI-a tashmë kanë shpallur fitoren, është Arber Ademi, nën kryetari i kësaj partie, që pak më parë ka mbajtur një konferencë për media dhe ka thënë që koalicioni i tyre, pra Fronti Evropian, i ka mbledhur votat për më shumë se koalicioni tjetër shqiptar dhe rrjedhimisht kanë shënuar një fitore historike. Kjo është ajo që mund të themi tash për tash nga Tetova. Faleminderit shumë për këtë paraqitje dhe për gjitha këto informacione që ndave me shikuesit tanë. Ndërkohë shpres Klan Kosova ka dhe gazetarë të tjerë që kanë emrin Qendres dhe ne do të lidhim me një Qendres tjetër që sot e ka mbuluar komunën e